Përvjetori I ngritjes flamurit për fishtën nuk është ditë gëzimi, por ankimi. Kjo për shkak të dasive dhe armiqësive mes shqiptarëve dhe jetës politike të kohës. Oj zan, të këndojmë, o të vajtojmë dhe shta me thanon, pse sot ditë kanget sasht për mu e për ty. E gjëgëzim kjo dit në mundet me nadhanun, kur që pas ka që vit e shqiu për qyje Europës, shqiptarin zot në shpit vet me lanun, e kuj pësyut në këtë jet mos mi shërby, shqiptari prapinda me vetë vedi gjindet, e qka është mazi prej vedit dhe zbindet. E ku kjo pun kish nodh pose në Shqipni, që I popull s'pari dalën pri robnimit, për ka që vjetë rjejnë anarki, e të bahet prala e gazi ruzulimit, ke I zoti sasht më vun huli, e me I thanan miqve tan njërzimit, këtu sëndoj unë. Në këtë shkam mund vun I zoti, e knej nuk luj, pa u shumë unë stina e moti. Të mirët, në të mirët, e sot me I flamur të kuqe me orl, dum që shqiptaria e mira të dalë vedit në drit, si vedit shinë burbuq, një trandafile e njom ka këthen pranvera. Ajo shqiptar, përbania flamurin duqe, zhyt një ndri të mos ta zhvilloj kurrera. Flamuri shqiptar nuk ka atë shka bandër ne, po kjese dashni s'kem për atë dhe. E dru, dashni për atë dhe s'ka shqiptari. Me jasë shanë kryt shqiptari për kom të vetë, asë për njatë gjutë ambël që I lajpari, asë pse Shqipnia në vedi u basë sot shtetë. Pse shoh? Se veç atje ku gjigjlonari, pa frym e tu I dihatun vrapa I nget. Si Krishtin shiti Juda Iskariot, druat dhe umdërne, po shitet për I zalot. A thu, mos fola keq, po lybit falun pse këtu me fy nuk du kërkendin, e pse ashtë mirë fjallën në zemër të fytë me dalë. Po një I që të liru me pas donë vendin, a prej se së mundet vetë në shkab nalë me dalën, a prej se së tjerve së donë mualshu rendin, a thua I sashtë jutë, po, kam me kryjës kariota. E pra, kësi një pash, ka edhe shumë kastriota. E po për ata, që ndere zyrë haru, që mare turp ka herë, flakru mas shpine, mbi visaret atë dheot shkojnë tuj trektu, kush nyt mas frangut rejt, kush mas sërlinet, kush pse dinari te prej ashti dakmum, e atë dheun, prejt hush me qitun dun bashtine, u edhe për tando kuj do t'i vi quda, kur thomë se nuk janë tjetër veç se juda, po, juda janë, e gjinde janë traktare. O, vaj, o, kob, o, marë e turpë për ne, sot shekli marë prinë synin pre shqiptarve, me pasi për kujdesmi për atë dhe, e si u dëshmojmë me punë në kundrështarëve, se jemi të zotë më ulidhë me besë e fe, edhe vetë me sunduve në të parëve, e na harru, e si peshqë deti, veç hapim sytë me shky në I sen për vedi. Shqiptarë, ndigjoni pashi zotin, pa ju kur së mundet në dritë me dalë Shqipnia. A thuë pra,
në tërë pëllini me shku motin, ta shju dërgojt barë fatin përendia, flamur me ngrehun vede, e Gjergj kastriotin e të paret, a kështu do t'i koris një bënia, ke shoq me shojene s'kenara në nënfije, ke vem fitimin para gjdo shqipnije, këtu shqiptar, o këtu shqiptar, këtu e në vort kastriotit, për rreth flamurit ton, të gjithë të banë në i vla, e të hapim shëshoj best në zotit, se pra dhe në ke morvat pada, tu i shkri për te të gjitha dit të modit, se parat gjithë në dhor në ke mukja, se lam Shqipnin me shkel prap them rahuj, pos zotit në qjel, zotit shërbej makuj.